Shiko se ndëruar mimë rëma, ka pëdhuj 2 dy vjetë kur qeveria Mustafa është ardhur në të shtetit dhe pritjet e ekonomizve, e odave dhe përfasuzet bizneseve kanë qenë njërë zakonisht për ndryshimet të cilat kanë pritur nga i si kre i qeveris pasi që i vjen nga bota e biznesit, pra është dhe një profesor akademik i këtyre shkencave ekonomike. Se që fara lisht kanë ndryshuar gjatë këtyre 2 uh, viteve dhe të flasim e agim shahini kryetar i Aleancës Kosovarët e Biznesit. Zënë shahini mi Si uh, një brami si Një vlerësim kështu të punës e qeverisë për këto për të dy vjetë keni pritur edhe jo shumë edhe të tjerët se do të ketë ndryshimi jarë të të më dha në bërin e biznis ose në krimin e kushtet më të mjëna për biznis. Shfar, realisht ka ndohë dhe gjatë kësaj kohë? Uh, Natyresh se të gjitha pritjet edhe të aljansës biznesit edhe të shtetarve, të studentve, të nëzënzve, të punëtorve, vetë penzionizve kanë qenë të bazuar në premtimet të cilat gjatë vitit zxedhor kanë pa lejmruar me programet e veta zxedhore dhe shumica ju, anë, ju kanë besuar këtyre programeve e që mendoj se ka qenë, kanë pa atë po programet mira që ju kanë athruhe zxedhëzve në kodër të gjitha këtyre kanë marrë dhe votat dhe pritjet mbetën ende në pritje që do të ketë në rritjet punësimeve, si pas planifikimeve dhe si pas programeve të partive në pushtet, dhe këto nuk ka ndollë, ka ndollë një numër tepër simbolik nga ajo që kanë thonë se njëra do t'i punëson disa qindra mija, disa tjetra po ashtu, edhe këto e nbi 300.000 të punësuar që kanë pas të punësuar në brenda një mandati, këto ka ndorë, nuk ka ndorë asë dhjetra mija, dhe kjo është mendoj se një sfid për të armen, për vetë partit të cilat të janë në pushtet. në anën tjetër qëtarët, të edhe të qëtarët është ngrit pak nërësia tyre, sepse ende jemi në gjysë të mandatit për thuajse qeverisisë dhe ende nuk është nuk është asë 50% nuk është realizuën nga nga programi i tyre. Uh, Paknërësit e shtetuarve janë rritë, ne kemi pasur në uh, një uh, ikje masive të shtetuarën nga Kosova, për kështje ekonomike, për kështje sociale dhe kjo ka shkumë në bini 100.000 uh, të ikur. Por, në naturisht, kemi pasur investime nëse e krasojna vitin 2014, ka qenë viti me i rënd ekonomik dhe për këtë nuk duhet ta fajsoj vetëm një nën palë, po duhet të fajsoj gjithë, gjithë spektin politik, që pat një ngërë që të madhë politik dhe dërgoj një mesaj të rënd ekonomik dhe investitorët e huaj njëve në iken nga Kosova vetë përshka që pak nësis të politikës që nuk mund të bënë zxedje ashtu si që dëshiranin, por asë ma mirë nuk ka ndollë asë në vitin 2015, i cili vetë uh, karakterizohet si vetë i gazit, që parlamenti o blokue pikrish për arsye politike, e që kjo është një ngarkejës për vetë qëtetarën e Kosovës, është një ngarkejës për vetë qeverin që nuk mund të funksionalizon asë programin e vetë, nëse uh, nuk mund të jenë funksion të përdit shumë pa probleme institucionit e shtetit, as opozita nuk ka mujtë të jep rolin e vetë për shkak se problemeve që kanë afruhe, gjatë gjësoj kohë pa afru zhjedhje të krizës, të, Problem, të problemeve, probleme, po një kështësht edhe vetë bizneset nuk kanë mujtur që t'i realizujnë programit e veta, projektit e veta, për shkak se investitorët disa raste kanë pale mu nuk vim Kosovë për shkak të gjendje se rondë, politike dhe ekonomike. Ko, do të njësë mështë të një shembol nga një premtim madhorit për cilën qëtëtarët kanë pritur shumë. Në të në të qështja punësimit uh, uh, të dy partit cilat i qeverisin me vendin sëtë, njëra ka pas 200.000, njëra ka pas 300.000, nëse nuk ka bëvo mështu sakë, për alesh pritjet kanë qenë për 200.000 të punësumë. Në uh, bazë të shifrave të fundit cilat janë, janë uh, publiku, ka një numër jashtë dhe vogël të punësimeve, ose të njerëzët cilët kanë qenë duke punuar, por nuk kanë qenë të regjistruar. Dhe tash këta nuk janë punëtor tri, por janë punëtor që kanë qenë duke punuar, por nuk kanë qenë të regjistruar. Do thonë, nisemi nga kjo pikë e parë, do thonë çështja e punësimit, ë nuk ka shkuar ë sipas premtimeve dhe nëse do të nisëshin të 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 hynin në punë, sepaku një 50000 veta deri tash bazë të mandatit do duhet të ishin vetë të punësuar. Alish kjo nuk ka ndodhur. Çfarë ku ka dështuar qeveria në këtë pikë? me thonë të qështja e, punësimit. Dhe mund të presim që, sepse ju mërë një pjesë në gjitha të takime konsultative që latë janë me qeverin që të punësohen, s'paku një 50.000 njerë dhe një fund të mandatit të kësaj qeverie. Nuk të ndohëve në kjo, kjo 50.000 shi, me trendin aktual që për shkon ekonomia Kosovës, uh, gjatë gjithë së e kohë dhe një fund të mandatit nuk kanë me ndohë një punësim që ti kemi rrëth 50.000 punësuar. E, programet e partive dhe programet e ty në partive që aktualisht janë në pushtet, kanë qenë programet të për të mira. Ndo shta, këto programe janë bazuar në fondën për punësim, e që ato fondën nuk janë realizuar. Këto fondë kanë qenë të dedikuara në nëzitjen e investimeve, në nëzitjen e punësimeve, dhe prap e kthej tek ngërqi politikë. Këto, kjo ka ndodhë një nga arsyet pëse nuk ka ecë për para, edhe pse këto fonde endë egzistojnë të paprekshme, prekshme, endë nuk kanë dyshu ligji që këto fonde të fundën në funksion të zhvillimit ekonomik të vendit, këto mund bëhen. Për cilat fonde bët fjallë? Bët fjallë për fondin për punësim, i cili është dashtë të merët një pjesë nga fondi privatizimit, një pjesë në trusti pensional nga kursimet, që të futët në zhvillim ekonomik, e që mund të uh, nëzit punësimet dhe investimet e rejektu nuk kanë dohë. Uh, ashtë thonë se një fond do tjetë rrëzgjarët milionera në nivel vjetor, vitin e kaluar, nga qeveria, edhe kje nuk kanë dohë për arsy se prap të, të ngërqit në parlament, në kuvend, shumë ligje kanë metë pezull pa u në parlament për shkak se ka pas probleme, por uh, ato që ka janë më të rëndësishme, uh, qeveria qeveria endhe nuk po mund t'i krahason politikat investuse në vend në region. Dhe kjo mbetet sfit dhe mbetet një nga pikat e dopta të Kosovës, karshi investitorve të huaj, e, është ligji për investimet të huja, që të është ligji për investime që... Strategike, po. ligji për investime strategike që endhe, edhe kjo nuk është i miratue, pritet që këto ligje të thithin ma shumë investitor, por kjo ende nuk ka ndodhë. Kosova ende është në fazën e konsolidimit pas dy viteve të blokimit të procesit të privatizimit, i cilaj ka qenë një nga asetet që ka siel investitor të huaj, tashë dy vjetë privatizim nuk kemi, nuk shiten për shkak mungesës e bordi, tashë bordi kur është është kompletu është kompletu, mungon prap diqka, mungon vullneti politik. Gjitha këto ndërmarjet publike endë mbeten shtetin mbetet si garantus, si të garantus funksionalizimit tyre, funksionalizimi tyre endë mbetet diso kompanite si letë tash po, po, për mes gjukatave, si që është rasti postës, si që është vala, si që do duhet sa ma shpejt të privatizohet edhe ajo, sepse ka ra devidenta për atë kompani, ka ra, nuk po mund të krianë mundësi për punësime të reja. Gjitha këto janë mundësi për thitjen investitorët të huaj në Kosovë. Mendoj se qeveria, qeveria do duhet që, ose duhet që qeverin të alojmë të qetë që të krianë hapsir për investime në kuptimin, Kur thëmë këtë qetë, më thëmë? Thëm, kur thëmë këtë qetë që mështë bëjmë pengesa edhe në parlament, sepse parlamenti do të miratoj ligje, oh. pa ligje nuk mund ndodh asgjë, pa miratim tyre nuk mund të ndodhë, janë tash këto ligje që i përmenda më herët, të se janë blokume për shkak se... Blokadës politike. Blokadës politike. Këto për, investit, për investime janë, apo investitorët e huajën të i hua për dhe më thonë se, e, raportimet që ipen vazhdimisht për Kosovën nuk janë të mira. Ë kjo është mesazh jo i mirë për Kosovën. Tash kur ne po tentojna me çdo kusht dhe me çdo formë që të rritën performancën e shtetit tonë në anën tjetër ë shoqëria civile edhe vetë me djumët dhe disa të, të tjirë, në anën tjetër, partitë politike bëjmë blokada të vazhdushme të institucioneve dhe nuk gjenë mënyrë dhe rrugë për dialog të përbashkët në mënyrë që ne ta zhvillojmë vendin, ta zhvillojmë ekonomin, ta zhvillojmë shtetin e Kosovës për të cilin të gjitha këto parti politike janë zëtue para zhjedjeve. Pa, se do t'janë në funksion të shvetarit e vetë. A mund të nëzirëm që një konkludim që në aspektin e punësimit qeveria do të dështoj dhe nuk do të arriti punësoj gjitha ta numra Uh, cilat i ka, ka premtuar në fillim në fillim të mandatit. Kjo çeveri, kjo çeveri po ti kesh mandat edhe tre të tjerë, 300 mijë njerëz nuk do të mund të punsoj. Për arsye se vetë ky numër është i pa llogaritur në kapacitet që Kosova mund të ketë për një periudhë katër vjeçare uh. dhe ne do të dëshirëm që të ndodhë kështu, por marë shifrat të cilat janë zyrtare të cilat janë punësua, ka pas në numër të kontribut dhënësve në vitin 2014. Dhe në vitin 2015, delqë është një shifër te për e vogël në krasim ato që ka është premtue. Dëshirat janë edhe të qeveris, edhe të qëtarve dhe vetë të uh, spektit politik për punësime më të mdo. Por, uh, këto dëshirat duhet të realizohen me një plan strategik, me një projekt e qaj plan strategjik endë në Kosovë nuk egziston uh, që në qëfar formë ne do duhet të dalim nga kjo, kjo krizë ekonomike, nga kjo krizë politike, sëpse gjitha këto po prodhojnë efekte negative për uh, punësime të reja. Uh, në vitin e kaluar, neve nga e jartë në byllë 2300 biznese në Kosovë. Kjo nuk është shenjë mirë se në Kosovë do të do të kryohen punësime të reja. Ne kemë pas një rritje të investimeve në vitin e kaluar, krasë me vitin 2014. Po e ka qenë te për vogël, nëse ma në vitin 2007, ku ka qenë punësimi mëj madhë, ndoshta në historinë e Kosovës, të pas luftës, vitin 2014 ka qenë investimi mëj vogël në historinë e Kosovës. Dhe, dhe kjo direkt ka, ka ndikuar përshka krizës politike? Përshka krizës politike, pra ndajnë Balkanin përëndimor, krizat politike kanë efekt drejtë për drejti në krizë ekonomike. Krizat politike ndikojnë drejtë për drejti të investimet dhe investitorët e huaj, por edhe hmm. ata vendor. E, sëpse ne mentaliteti jonë, neve në rëthëkon me politiken, edhe pse kjo dë duhet e ndame. Mendoj që e, po, po të ishte edhe vetë partit opozitare në pushtet, në pushtet sot, pra. të cilat përbëjnë zhurëm vazhdimisht për një jetë më të mirë të qëtëtarit, nuk do të mund të realizojnë gjitha këtu e shka i kanë thonë, për, ar për arsy se ne asë njëherë nuk, nuk për logaritëm edhe fakturin dërkomtar. Pra. Edhe, edhe partit në pushtet, edhe partit opozitare, janë te për të dopta karshi presionin dërkomtar për ndryshime strategike, dhe këtu mendoj se ë, është te për dëmë thonë se se kush për përfashëson në për në shtetënore, kujt pja e pëmni besimin në zxedje dhe si duhet. Mendoj se partit politike duhet të ngritin besushmërin edhe më tutje të kështetari dhe të veprojnë në bazë të kërkesat të kështetarit dhe jo në bazë të vendimeve politike që sërvohen nga jashtë, e të cilat, të cilat po, po kryojnë efekt negativ për krejtë shtetin. Po, të këtë e investimeve të huja, është, janë të vërteta shifrat që ka qenë i ngritin, krasim e vitin 2014, a, me gjithat a, pjesa me ma dhe investimeve të huja, nëse mujnë mi qujt ashtu, ka qenë në patun shmëri ose në blerjen, me thonë të req, në troqë në blerjen e banesat dhe shtepive, nga bashkatëtarët tanë cilët janë jashtë. Pjesa me madhe ka qenë nga Zvitra, Gjermania, uh, uh, Anglia dhe, Sh dhe Shqipria. Më tonë, a, dhe nga edhe nga Turqia. Edhe nga Turqia, po, gjithës edhe nga Turqia. Me thonë, qëfar realisht duhet shteti me bonë këtë drejtim që këto investime, dhe me thonë se shumë që mas shumë të në Kosovë ndërtohet. Me thonë, ndërtohet banesa të reja, i vetëm Prishtinë, për gjithë Kosovën dhe prapë, gjithat të banesa po kanë edhe për po shqitën. Me thonë, është një, binez, një biznes fitim prush mom, momentalisht qka duhet ndryshoj qeveria që këto investime, me thonë strategjike të, të orientohen dikon në prodhim, dhe jo në, në qështje cilat i blejnë dhe në besin ato i përdorin vetëm një në vetë kur ata janë në Kosovë. Sektori prodhus është një nga sektoret të, të cilët është mas fidusin Kosovë. Duhet të investohet dhe të pritet një vetë për këthem të investimeve të veta. Politikat aktuale janë te për diskriminuse, për përvullusin dhe uh, biznesin vendori cili ka për vendi, dhe bizneset shumica nuk kanë mundësi, nuk kanë ko që të investojnë me vitet tëra dhaja të tëra dhe aja të këthejnë dalë nga dalë. Por, se cilë dëshërën që të investoj sot për me fitu nesër. Uh, këtu, qeveria Kosovës dhe duhet që të bërë një strategji, që të rritë interesimin e investimeve në problem, e që mund të realizohet numrit të nësumve, mund të realizohet eksporti, mund të realizohet edhe investimet e që drejt për drejt i prekun qëtëtarin, në gjitha këto investimet në patë të në shmeri, që ka ndodhën vitin e kaluar në Kosovë, e që është një shifër të e lartë, këta tashmë kanë investu në Kosovë për të blerë patë shmeri, pa e patë shmeri kanë betur vetëm si aset, por jo në funksion të prodhimit. Mendoj se edhe investitorët e huaj do duhet të mendojnë që më mirë është të investohet diçka ku rritë punësimin, ku rritë eksportin, po edhe mundësitë për një investim të qëndryshum. Patun shmeria është investimi qëndryshum, është investimi sigur, por nëse mbetët vetëm si patun shmeri, pa investim më tutje, atëhere ajo do të kështë dhe kriz. E, në Kosovë është shumë në kompani dhe janë në janë arë pikrështë në krizë për shkakë, të mos planifikimi të mirë të investimeve, e sidomos në patun shmëri pa projekt të Po, dhe për shemë kemi një jo rol herë dhe partit opozitore, po edhe njës të ndryshum të ekonomisë, e përmendin faktin që e, kompanit vinë dhe rinë Kosovë dhe kthehen dhe investojnë në Macedoni, në shtetin shumë afer që kemi një një, një. Pse pëse duhet një, një biznes me shkunë Macedoni dhe mos më nëjnë Kosovë? dalimin në aspektin e taksave, apo politikave, uh, investive, ka, ka, Macedonia dhe Shqipëria. Dhe a, Kosova, më falin. Kosovë atash më ka në nëshku një marveshje me SA, so, kurse vend e tjera e ka nëshku shumë heret. Êshtë ka që një përparsi, ka që një një mundësip që Kosova nuk e ka pas dhe investitor të huaj. Ka, ka uh, Macedonia dhe këto vend të tjera aplikojnë uh, pushimet tatimore, aplikojnë taksa zero për investime dhe një periud të caktuar. Në Kosovë këtu ende nuk janë. Egzistojnë nga rkesat tatimore në Kosovë në investime të cilat duhet bënë objekt, e ndërtimi, ta marëm shambull, janë më të shtrajtat në region letë e ndërtimi në Kosovë. Dhe gjithë investitor që vjen duhet të investojnë në një, një, një uh, formë për të ngrit një objekt, për punë, e qaj objekt është i shtrajt në Kosovë leja e ndërtimit për ta. Dhe procedurat janë më të, të shtrejta. E këtu lind edhe birokratësia dhe korupcioni të investitorët e huaj që është start. Kurse në vend të tjera, shteti e ka regullu këtë qështje. E ka token e shtetit, i shteti për 99 vjetë me një vlerë një euro në meter 4 orë, dhe kjo automatikisht e kyç në infrastrukturë fizike, që është energia, është ujësiesi, kanalizimi, e ka vendin e ndamë, lejën për ndërtim e ka prej shtetit, pa të hyra, po vetëm e ka kështë punësimin. Dhe shtetit tjera e kanë zhjedhë dhe jenë të zhjedhë mundësin e punësimit për mes e formave, sepse po investon në vend të punës. Kurse në tek njënë në Kosovë... Se nuk përndodhe, dërëndë? Të, ne mund kemi shumë një problem me tokën, për shkak se menaxhon uh, AKP-ja me të. Uh, pjesa tjetër është çështje uh, më shumë burokratike me cilën do duhet të merreshin uh, institucionet e shtetit. Të krijojnë kushte uh, këto pa pauza të dhe gjitha nuk është që nuk mund krijohen. Natyrisht që kur jemi te tokat këto me një analum tek tek privatizimi dhe AKP-ja. Të gjitha ndërmarrjet, shoqërore janë nën menaxhim të AKP-s. Dhe shteti këtu pak ka mundësi të bëjë, sepse vetë fillimi i këtij proces privatizimi dhe investimeve në Kosovë nuk ka qenë i marr. Ka qenë form eksperimentale në Kosovë dhe kjo ma vonë ka treguar se ky eksperiment e ka ndeshkuar ekonomin, punësimin dhe investimet. Dhe kjo në vend të tjera nuk ka ndodhë kështu. Në vend të tjera për tokën shtetënore, është vetë shteti për gjëgjës, ju jo ndonjë agjension. Dhe në gjithdo vend, me kudo që të qkojsh në region, mund të ulesh të bisedosh me një kryministra, po me një minister për uh, ndonjë projekt strategjik e cili të abonë zjedh aty për aty. Në Kosovë kjo nuk egziston. Edhe pse, ta është e thamë se është kërë legjë, është duke ushtë qërtue, që në momenti kërë ne kemi një investim një projekt strategjik, atër të jafrujmë këtë mundësi. Kosova nuk e ka këto, përderi sa so, nuk e ka këto, dhe përderi sa so, AKP-ja është agjension në bishletin, i cili e, në asnë formë nuk kja jep të drejten që tja jep një pronë një investitori me plan strategik por për vetëm përmes të nderimit të shqytjes, atëre investitorët shkojnë atje kuj kanë përshëzurat më të leta, më të shkurta, dhe më shpejt vindet e punësimi dhe këthimi investimeve. Kjo është interesant për gjdo investitor. Kosova nuk po mund të bënë këtë, ose ka pëngesa, ka pëngesa ligjore administrativit se do të ndryshoj. Për të ndryshuar këto e këzistan parlamenti Kosovës. Parlament po blokohet punë, vazhdimisht janë të vëjtë blokue, iniciativat e qeveris për të gjde bloku këto ligje po mungon, dhe ne kemi në këtë, ne jemi në këtë situatë të pak natëshme ekonomike, po duke për cilë ato politike. Po, në takimet që ju kemi pas me investitor të mundshëm uh, për të investuar në vend, a është përmendur korrupsioni si një pengesë që ata të vinë në dhe të investojnë? Ka pasur shumë, nëse më i miqujt gojdhana, sepse pilot investitor kur kanë dashur të investojnë, uh, ju është kërkuar para ose ju është kërkuar që t'jen uh, bashk aksionar në kompanitë që do të rinë të në Kosovë. Ka pasur da si fjallë cilat kam thënë që që do mos në të, të projektet e vogle energetike, ku jenë kushzuar me pjesë marri si aksionar pa, dëmësën me qëllim që, që t'je pët leja dhe t'je në bashkë aksionuar. A kini pasur ju si AKB raste kur një aksionar, një aksionar, një investitor potencial është ankuar për këto qështjet e korupcionit në gjatë kohës kur a i ka kërkuar që t'investojnë në vend? Që uh, thëmë të drejtën dhe tuat, të besoni në sinceritetin e shprejhur tash se asë një investitori huaj nuk ka orë në alansë Kosovar bizneset dhe thotë se nuk vi për shkakt korupcionit se një person apo një agjension ka lipë këtë. Po të kështë ndodha jo, me siguri që alianca do të lejmëran të menjëher në tek organit kompetente që i ka ndodhë këtina. Perceptime dhe paradjykime në Kosovë edhe janë Të për të dukshme dhe argumentet gjithmonë mungojnë. Nuk duhet që të përdoren mediumet për perceptime dhe paragjykime. Por duhet të përdoren për kuroria për çdo argument që dikush e ka dhe të deponon atje. Kështu i ndihmohet shtetit dhe kështu i ndihmohet investitorët të Kosovës. Ne duke paralajkuar më shumë me perceptime, e, ne po dëmtojmë imazhin e shtetit tonë ne përdojmëtojmë vetë thyrin e investitorët e huaj në Kosovë. Më shumë investitorët neve si Alianz na janë anku në politikat fiskale, të cilat gjithmoni i kanë argumentua dhe ne i dimi që janë problem, më shumë janë ankua të kë, kësgjatja e marjese leje, vendimeve, le vendime, licencave, e ndoshta këto lënë për shtypjet korupcionit. Por, e, në aliancë nuk kemi pas asë njëherë, asë një rast. Dhe une do të dëshërënja që se cilit që ka rast në emër dhe mbi emër, me argument, në s'ka nevoj të thuët në, në tribunën qënel, po të thuët në përkurri. Kjo e ndihmon shtetin, kjo e pastron, e pastron shtetin nga keqëpërdorimet. Mendoj se kështu duhet dhe vëprat gjithë dhe shtetualin ndershëm, nëse ka, nëse më dërëtet ndohët në shka. Sepse me perceptime nuk ndërtohet asëgjë. Me paragjukime nuk luftohet dukurit negative. Ne po mundohemi për mes këtyre të luftojmë ato, por këto nuk janë efikase dhe nuk arrinë qëllimin e vetë. Investitorët, sidomos në Balkan, është këri uve që korupcioni e egzistan në Balkan dhe ne nuk mund pa gjykojmë se nuk egzistan apo egzistan. Për deri sa so, ne nuk kemi rast... Në rastet në prokurori dhe në polici ka shumë pak raste cila trajtojnë për korupcion, ose që ka pas një vendim për për dikush ka qeni korruptuar apo ka korruptuar dika. Atere, si mund, si mund të vim një deri të një vendim i tjilë se ka? Si mund të vim deri sa so, nuk ka atje argument? Mendoj se duhet të kjekin parëgjykime njere për gjithmonë, sepse për dëmtojnë vetë shtetin për dëmtojnë vetë institucionit e Kosovës e që njërë direkte dhe indirekte dhe ne jemi pjesë e shtetit, pjesë institucionit, pjesë e shërqërisë civile, mediumë dhe në këtë formë, ne duhet të ngritëm i majhën tonë, sepse në formë direkte dhe indirekte për kush do që të vjenë në Kosovë, ne përfitojmë. Të apërfundurime edhe me këtë pikë të qeverisë, të më thonë të investimet, a mund të presim në vitet, dy vitet të hashme, nëse kjo qeveri shkon në fund, normalisht nëse përfundën mandatim, që investimet dhe të rritin. Dhe më kjo ka qenë edhe një premtim i tjetër, që do të kjojnë kushte për, për investimet huja. Dere më tash ka pas në ndryshime, dhe politika fiskale është ndryshu, është një rrje dhe mirë që investitorët mund të vinë, ka dhe shumë të qështet e tjera të cilat priten më ndryshu njërin nga ta është ligjë për investimet strategike, dhe qështet e tjera, dhe thonë, është përmendrë dhe kjo pauza në tatime, a mund presim që ta shëtuti, në të tonë dy vite të arshën dhe në fund, të arshëm hipotetikisht që qeveria do të qëjë mandatën dhe në fund, që do të ketë investime dhe do të përmbushët ky premtim i qeverisë, do të ketë investimet të mdha, dhe të më të normalisht që kur të kërë investime ka edhe krimet vendet punës. I kemi dy projekte madhore të cilat priten munis si vetë, është Brezovica, me 400 milion euro investimet dhe në fund, dhe në fund të përfundimit, dhe kemi termocentralin Kosova e ri rrëth 1 miliard euro investime në vitin 2016. Qka për të njën në këtë drejtim atë? Për të që të të ndryshot struktura investimeve të huja? Duhet besoj prapë në, në gjitha premtimet e qeveri që do të rritin investimet. Dhe njësë në fakt në 2014-2015 janë rritin investimet. Por, duhet të themi se sa është premtu rritja ekonomike në shtetë Kosovës dhe rritja ekonomike në shifror dhe, është ten. ende. mbetet në shifror dhe mbetet ende ende e, në nivelin që ne do të mund të punsojnë në më shumë se 5 6000 veta në vetë. Oh. Dhe kjo rritje nuk premton që ne e, do të vazhdojmë me një rritje të madhe ekonomike e nëse ndodhin këtu investime termocentrali një miljard euro edhe e, Brezovica 400 milion, atëherë ne do të kemi një investim të drejt për së drejti në Kosovë, e që kjo e rrit milqeni shtetarit, e rrit edhe vetë mundësin edhe ardhjes të kompanijë dhe korporatave të ndryshme të fuqishme në Kosovë. Nëse këto nuk do ndodhin, atëherë Kosova vazhdan këtë rukëtim të nga dalshëm, të rritjes e vetë ekonomike, edhe pse ne nuk kemi rritje me minus, është gjithë pozitive, krasi me disa vendet tjera, por e, gjitha ato që ka është thënë, më heret do të vinë në pikpytje. Thëmë se e, Brezovica dhe investitori Brezovicës ka pa lejmruar që është në vitin e kaluar, se për qështje politike nuk do të vijë. Dhe do të dëshërën që të vjenë, nëse... Me gjitha, in, ka pa të ty të i herë shtyri të fatëve... Ka pa ka shtyri... Unë personalisht jam skeptik, se, se do të ketë dishkan këtë drejtje? Uh, mund të jenë, mund të jenë jen, dhe ne po para se do të duhet të vjenë dhe dëshirojmë që të vjenë, sepse aj nëse vjenë e ndryshon imajnë e shtetit, nëse na vjenë edhe investitor tjetër për termocentral një miljard e euro, janë prapë vilera te për të larta, nuk ka do të asë njëherë një investimit tjë në Kosovë, asë një kompani dhe me sot nuk ka arë për të investuë me 100 miliona euro. Ne kem, investi kem pas investi investimin më të madhe këna pas në, në aeroport, i cili është investu mbi 100 milion euro, dhe... E po këja ndërtimi i... Të, këtu e në tepër të, të, të vogla. Këtu e në tepër të vogla. Ta marrëm shembol, po të të shqitke vetë posta, valja, atërë ka qenë planifikume në disa investimet më dhaja, që do të ndodhë në Kosovë. 170 milion euro ishtë të në ditë. Dhe kjo kështë e me qenë në diqka, një një investim. Gjitha këto investimet kanë qenë të vogla dhe në të vogla, por në në frymen dhe në trendin e në rritjës kompanive të vogla, sëpse tashmë në botë është trendi i zhvillimit të ndërmarit vogla dhe të mesme, sëpse korporatat e fuqishme kanë edhe probleme, dhe ato të korporatat e fuqishme ka edhe edhe vetë byrokratësi në vendimarje. Kosova do duhet të zhvilloj këtë mundësi uh, sektoriale, uh, të zhvillon, të ofron disa sektor të cilët janë të pashvilluar në Kosovë, sepse ne nuk mund të mburë me asë një sektor që Kosovë e ka të zhvillumë dhe mund të ambullë me prodhën vendit. Ende ne mbetëm uh, rrëth ledin 12% deficit të rektar krasi me import. Ende uh, Kosova, uh, deficit të i ka më të lartët në Balkan dhe në Evropë. Ende uh, Kosova, kryesisht varet për importit. Ende Kosova kryesisht nga importi importon ato ma elementare e që ne mund të përdojmë Kosovë. Subvencionet të cilat qeveria vazhdimisht i ka proklamu që do të jenë në rritje, ende janë në nivelin më të ullë në krasi me vendet tjera në Balkan. Dhe ne dëshirojmë, apo, tentojmë që t'i kalim këtu vend dhe të regionale. Potencial t'i kemi, po i kemi dhe pengesat. Këto pengesa nuk do duhet që shoqëria civile apo mediumet t'i zxedhin në për por vetë njerëzit që neve kemi dhonë votat formë direkte dhe indirekte që ata të bëjnë zxedhe për neve. Ata vetë uh, uh, do të thotë fjalla minister, do të thotë shërbys, shërbys për, për dikenë, dhe ne ata duhet të kuptojnë se cili që në shërbim të qëtetarit dhe qëtetarit kërkon shumë për i tyre, qëtetarit presin shumë për i tyre, duhet ta kuptojnë se uh, rritja ekonomike nuk vjen me deklarata politike, por me punë konkrete, vjen me reformat të thella ekonomike, vjen me uh, dëshirë dhe me mundësi që ato potenciale të futen në funksion të zhvillimit të vendit e sidomos të e, biznesit vendor. Që biznesin vendor të trajton e, në kuptimin pozitiv e, si, si, lider, si lider dhe si heroj i, i zhvillimit ekonomik të vendit. Nëse kjo do të ndodhë, ne do të mund të silëm edhe investitor të tjirë bashkarisht me neve për të fut në investimin në Kosovë. Pa. Do të kthejemi prapë në studi për vazhdoar pjesën e dytë të intervjisës më zdënshajni pas një bloku të shkurë të në marketingu.